miratuar gjatë muajve përpara zgjedhjeve. Por kjo e EPP-s është edhe më e veçantë sepse u miratua me urgjencë vetëm 2 javë para zgjedhjeve, që nuk ka ndodhur asnjëherë. Kështu që jo, më pyete që si do t'i bindim ne partnerët. Kështu që partnerët janë gjysmë të bindur duke ditur se në ç'kushte janë zhvilluar zgjedhjet këtu e para. E dyta, ne kemi raportin paraprak të OSB Odirit dhe ju e mbani mend edhe atë çfarë u tha edhe në konferencën për shtyp dhe ajo që thanë përfaqësuesit e Odir këtu ishin kritika të parat apo jo. Duke nisur me fjalinë që këto zgjedhje u zhvillua në kushte të pabarabarta. Dhe Merita, çfarë kanë parë qytetarët shqiptar? Një që ta shpjegoj, çfarë do me thënë kushte të pabarabarta në një garë? Është njësoj sikur ne të nisemi bashk në një garë 100 metrëshe. Dakord? Ti je me motor, Merita, unë jo vetëm jam duhet të vrapoj në këmbë, por te këmba më është lidhur dhe një zinxhir. Tani, si mendon ti kush do ta fitoj garën nga ne të dyja? Nëse ti je në motor, ndërsa unë duhet të vrapoj dhe kam dhe këmbën e lidhur me zinxhir, po sigurisht që do ta fitosh ti. Kjo do të thotë që kjo garë nisi me këtë lloj niveli. E dyta, qytetarët shqiptar jetojnë në këtë vend. Nuk ka nevojë t'i bindim ne ata. Janë ata që na kanë bindur ne. Edhe opozitën si institucion. Si na kanë bindur? Me ato që kanë denoncuar pranë nesh. Se ne denoncimet nga ata e kemi marrë. Unë do t'ju jap vetëm 3 raste që besoj thonë çdo gjë për mënyrën se si janë grabitur këto zgjedhje. Do t'ju marr rastin e Dibrës. Ne ndaluam një makinë përfaqësuesit politik tanët, ishin qytetarët në fakt ata të parë që reaguan, po ishin edhe zoti Mziu dhe të tjerë, ndaluan një makinë në Maqellar, është një fshat shumë afër Peshkopis, vetëm 15 minuta me makinë, në mes të natës që qarkullonte me para, me karta identiteti, me materiale zgjedhore. U deshën 3 orë që të vinte policia se nuk vinte policia. U deshën 3 orë që të vinte prokuroria se nuk vinte prokuroria në një distancë që përshkohet për vetëm 15 minuta. Ky është rasti një para zgjedhjeve. Tani, çfarë mesazhi i jep qytetarëve të asaj zone mosvajtja e policisë? Çfarë mesazhi i jep mosvajtja e prokurorisë që u desh 3 orë? Jep mesazhin që ju vazhdoni se unë do bëj sikur do shoh, këtu s'do ndodhi asgjë, dhe në fund fare mund edhe të penalizohen këta që denoncuan. Ky është mesazhi që jep njerëzve një ditë përpara votimit. Si shkojnë ata qytetarë të nesërmen të votojnë, të lirë? Se ku do jetojnë ata? Nuk do të zhvendosen nga i komuniteti vogël ku jetojnë. Pra do duhet bëhen me të fortin. Mesazhi tjetër që na erdhi ditën e zgjedhjeve, në Vorë. Ne pam zonjën Albana Vokshi, një deputete grua, që përballej me kë? Me bandën e xhabafëve që ishin brenda në qendrën e votimit. Dhe aty ka pas dhe skena që nuk janë filmuar, që janë shumë të rënda, se si është kërcënuar zonja Vokshi bashkë me të tjerë. Nuk po jap më shumë detaje, po ka qenë një situatë shumë e nxehtë që mund të kishte përfunduar dhe shumë në mënyrë tragjike. Kjo ndodhi brenda asaj qendre. Po, a mendoni ju se kanë shkuar më qytetarët atje të votojnë të lirë? Edhe çfarë ndodhi? Ku shkoi atje për t'i ardhur ndihmë atyre njerëzve? Po them zonja Vokshi që është deputete, ka dhe imunitet, ka dhe një tjetër statur. Po atyre tjerëve komisionerëve ku shkoi ndihmë? U shkoi gjë policia. U desh që çoi KQZ-ja që t'i nxirrte gjithë me vrap për jashtë. Dhe rasti i tretë ishte në mes Tiranës. Në mes të Tiranës ne denoncuam një zyrë që ishte pa logo, pa asgjë, ku ndodhin ku nuk di se çfarë bëhej, por pam që ishte një zonë që kishte ardhur para një viti nga Amerika dhe na kishte premtuar gjithëve që do e bëj administratën publike model. Ajo zonja shkom në një zyrë ku shërbente si patronazhiste dhe u detyrua tikte me vrap me kapuç në kokë. Unë kam qenë vetë aty. 2 orë nuk erdhi policia, jemi në mes të Tiranës. 2 orë. Nuk gjetën gjë në zyrë. Spaku nuk erdhi fare, task forca. Tani, a ka nevojë të ndodhi gjë tjetër për të bindur një njeri se si merren zgjedhjet këtu? Kishim edhe rastin e Kjo është shumë e rëndë. Dhe dua të them dhe një fjali tjetër për patronazhistët. Çfarë janë patronazhistët? Patronazhistët janë shndruar fatkesisht
në një mekanizëm të tmerrshëm, të frikshëm dhe si veprojnë ata.